Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar SPAK të premten e kaluar ka dorëzuar në gjykatën e posaçme të korrupsionit dhe krimit të organizuar kërkesën për gjykimin e procedimit penal numër 29 fraksion 1 të vitit 2019 në ngarkim të 25 të arrestuarve të dosjes Volvo 4. Në mesin e të arrestuarve është dhe grupi Avdylaj. Ata akuzohen që të gjithë për trafik droge në bashkëpunim në formën e posaçme të grupit të strukturuar kriminal, krimin e një grupi kriminal dhe pastrimin e produkteve të veprës penale në bashkëpunim. Akuza është ngritur ndaj Astrit Balliu, të njohur me mbiemrat e ndryshëm Avdyli apo Sulejmani, Altin Avdyli, Jasin Kala ose Avdyli, Gjevi ose Gjevair Ndoka, Esat Mehmeti, Petrit Sulejmani, Sajmir Sulejmani, Hajri Seferi, Orges Jahelezi, Shkëlqim Avdyli, Denis Laftiu, Sajmir Gjipali, Mario ose Edinjo Zeqiri, Elton Shehaj, Fatos Laftiu, Ardit Gjyriqi, Admir Hoxha, Hekuran Hoxha, Iskender Sale, ose Mehmet Gjini, Gjemal Shala, Gjevit Shuti, Flamur Qelaj, Vebi Berushi, Mustaf Shuti, Anila Shuti. Gjatë hetimit të këti procedimin penal, janë ngritur akuza dhe janë dërguar për gjykime dhe 38 të pandehur të tjerë, për të cilët